siguruar nga blerja e energjisë në bursë, por edhe nga këto hidrocentralet private. Të dhënat nga ERE tregojnë se në total, qytetarët, bizneset dhe institucionet konsumon gati 7.9 milion megavatore energji. Në raport me 2022-shin konsumi total, utkur me 27.790 megavatore energji elektrike. Prodhimi më i lartë se konsumi bëri që vendi ta mbyll vitin e shkuar me një bilanc pozitiv, prej më shumë se 900.000 megavatore energji të pritës. Ne e mbuluam pothuajse 100% nevojën për energji elektrike dhe madje kemi rastet e saktuara për shitur energji në disa lote. Veç bilancit të përgjithshëm viti i shkuar, rezultoi i mbarë për energjinë elektrike edhe në drejtim të prodhimit të saj nga panelet fotovoltaike. Energjia nga dielli gjatë 2023-shit arriti në mbi 80.000 megavator, nga rreth 50.000 gjatë 2022-shit. Pra, nuk kemi as në kuotën 1% prodhimit të energjisë elektrike në vend nga panelet ose impiantet fotovoltaike dhe normalisht është shumë pak dhe nëse ne vërtet duhem të shkojmë në një diversifikim të sektorit, duhet të shtohen kapacitetet gjeneruse të pakten në fotovoltaiket. Qeveria ka shpallur si objektiv që me anë të diversifikimit të burimeve të prodhimit, Shqipëria të kthehet në vend eksportues neto në vitin 2030. Qeveria po rrit pagat që në skemën e pensioneve të futen më shumë para, por kjo nuk po ndodh. Bizneset dhe institucionet publike nuk po paguajnë sigurime shoqërore dhe shëndetësore për punonjësit e tyre. Vetëm që atë vitit të shkuar, detyrimet e tyre ndaj Institutit të Sigurimeve Shoqërore u zgjeruan me 200 milion lek. Bizneset dhe institucionet nuk po paguajnë sigurimet shoqërore dhe shëndetësore për punonjësit. Vetëm gjatë vitit të shkuar, detyrimet e tyre ndaj Institutit të Sigurimeve Shoqërore u zgjeruan me 200 milion lek. Nga 20.5 miliard lek në 2022-shin, gropa e krijuar në skemën e pensioneve nga mospagesa e sigurimeve arriti në 22.5 miliard lek fund vitin e shkuar. Po të shikojmë një raport vetëm, që sot paguajnë kontribute për sigurimet shoqërore, si pas registrimeve që kemi përpara, se cesu si ri nuk ka dalë akoma, ne punon 38% derdhin kontribute 38% e popullsisë që është në aftësi për të punuar, në mosh punë, që futet nga 18 deri në daljen pension. Pra, është një koeficient shumë i ulët. Mos pagesat e sigurimeve nga bizneset dhe institucionet publike bën që Instituti Sigurimeve Shoqërore targëton të 60 milion lek më pak gjatë 2023-shit. Nga gati 120 miliard lek të planifikura për të mbledhur gjatë vitit të shkuar, në skemën e pensioneve në fakt, u futën vetëm 139.3 miliard lek. Në vitin 2015, kur u fut skema e re e pensioneve, vetë strukturat shtetërore bën një pension, një punë, do të e quajmë jashtëzakonisht mirë, që të gjithë të punësuarit të derdhin kontribute. Por, këto masa në vazhdimësi, në vijimësi, erdhën duke u zbutur. Ekspertë ekonomisë vlerësojnë se politika rritjes së pagave nga qeveria në thelb të saj ka pasur pikërisht derdhjen e më shumë kontributeve për të mos lejuar skemën e pensioneve që të shkojë në kolaps, por zgjerimi i detyrimeve nga bizneset dhe institucionet po cënojnë jo vetëm stabilitetin fiskal aktual të skemës së pensioneve, por po bëjnë shkak për një problem më të madh social në të ardhmen. Për çdo të ri, student, shtetas shqiptar apo i huaj që ka një ide biznesi, qeveria ka vënë në dispozicion 3 milion euro këtë vit. Thirrja e hapur tashmë e startup do të mbështesë 50 deri në 80 propozime për biznese në faza të ndryshme zhvillimi. Ato që janë në fazën e idezë do të mbështeten maksimalisht me 1.5 milion lek. Vetëm një ide nuk mjafton sado e bukur të jetë ajo. Është paraja që gati ndan suksesin nga dështimi. Është ajo që realisht të ndihmon krahas dhe formimet të kesh një sukses dhe të implementosh iden. Pa këtë është tepër e vështirë. Teksa kujton hapat e parë të rrugës në sipërmarrjen startup, lidhjen e ngushtë e gati përcaktuese në binomin mendje bukur financim e pranon edhe Ilir Tesho. Kemi qenë po disa shok që patëm një ide, e zhvilluam, edhe më pas në bazë të njohjeve që kishim, arritëm që të sigurojmë një financim nga një biznesmen shqiptar. Për çdo të ri, student, shtetas shqiptar apo i huaj që ka një ide biznesi, qeveria ka vënë në dispozicion 3 milion euro këtë vit.
Synojmë që të mbështesim supermarketin në tre kategori të jetës së tyre. Synojmë të mbështesim idet që presim kryesisht të na vinë nga student, nga të rinj, të cilët kanë menduar për një zhvillim, të cilët akoma nuk kanë një kompani të regjistruar, dhe këto ide do të mbështeten deri në vlerën 1.5 milion lek. Thirrja e hapur tashmë do të mbështes 50 deri në 80 propozime për biznese në faza të ndryshme zhvillimi. Çdo ditë do kemi mundësi për të konsultuar fizikisht, virtualisht. Kemi bërë një program shumë ambicios për dalë jashtë Tiranë, brenda Tiranës, në universitetet, në këtë ambient që do ta përdorin të gjithë për të komunikuar sa më shumë. Megjithse janë bërë hapa para në drejtim të mbështetjes së ideve që mund të kthehen në biznes, në Shqipëri vetëm 1/10 sipërmarrje startup arrin të mbijetojë dhe të jetë i qëndrueshëm në treg. Më mirë se sa të ankohesh, është të veprosh që të ndryshosh gjendjen. Pikërisht këtë gjë kanë bërë emigrantët e Vranishtit në jug të vendit, të cilët janë mbledhur dhe kanë financuar ndërtimin e rrugës së fshatit të tyre. Përveç rikthimit në fshat, ata synojnë që zona të kthehet edhe në një destinacion turistik. Ndërsa të gjithë fshatrat vuajnë shpopullimin dhe janë dorëzuar këtij fati, krete kundërta po ndodh me banorët e Vranishtit në bashkinë e Imarës. Emigrantët nga ky fshat, brenda dhe jashtë vendit, kanë vendosur të financojnë vetë, secili sipas mundësisë së tyre, dhe kanë filluar të riparojnë rrugën prej afro 3 kilometra që lidh fshatin e tyre me aksin e lumit të Vlorës. Ka mjaftuar një bisedë në fshat dhe më pas thirrje e lëshuar në rrjetet sociale, ka marrë përgjigje nga qindra vranishtjot që nga vendet e Evropës e deri nga Kanadaja e largët. Djemët e Vranishtit janë azgan. Me një thirrje në tavolinë jemi bërë më shumë se 200 djemë në fshati që kanë kontribuar të gjithë. Që në të katër anët, kudo që janë Greqi, Itali, Gjermani, Amerikë, Kanada, janë bashkangjitur iniciativës që kanë marrë rinia e fshatit. Gjendën në një kohë shumë të shkurtër edhe kanë investuar të gjithë nga të gjitha anët e botës. Sa të rinj ka aq shumë sa që nuk e pas kemi ditur. Po ka shumë, nuk e prisin të ishte ky reagim. Shpërthyen, domethënë gjëra nga të katra anët e botës, investuan, dërguan ato që aq sa mundem edhe kontaktuam një firmë. Na vjen mirë, me thënë të drejtën, se është braktisë vëndi fare. Është gjë e mirë, shumë jashtëzakonisht e mirë, bravo që këtyre emigrantëve. Riparimi i rrugës dhe më pas vendosja e ndriçimit shpresohet që jo vetëm të ndaloj shpopullimin, por të rikthej banorët e Vranishtit, dhe pse jo të zhvilloj edhe turizmin në këtë zonë. Dhe kjo është një shpresë e mirë për brezin e Rikvit. Perspektiva është blegtoria, turizmi, shtëpijit e pushimit këtu, sepse këtu e kemi mal, fush, lumë, i kemi gjitha resurset natyrore. Dhe ka një kërkesë shumë të madhe nga gjithë bashkëshatarët tanë që të rikthehen në fshat. Të paktën për pushimet, për fundjavën, për të gjitha. Po edhe për turizëm është një resurs shumë i madh Vranishti, sepse ka shumë bukuri natyrore, ka shumë vende të bukura që çdo kush i bëjmë thirrje që të vitë vizitoj. Me rikonstruksionin e rrugës së fshatit, Vranishti afrohet edhe më shumë me bregdetin e Imarës, pasi rruga përshkohet në vetëm 20 deri në 25 minuta. Fjallën e ti për mbështetësit që protestojnë për javësh poshtë banesës ku po qëndronë arresh shtëpie Berisha e përqëndrojnë arsyet se përse qytetarët duhet i bashkojnë protestës e 20 shkurtit. Ky 20 shkurt fton çdo shqiptar për të cilin është e çmuar liria dhe dijiteti njerëzor, për të cilin është i çmuar Shqipëria dhe kombi, të ngrihet me guxim, të vijë në Tiranë, kudo që ndodhet, për një betejë pa kthim, kundër regjimit që bazohet në krimin vjedhjen e shqiptarëve
drogën, shkatrimin e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Me 20 shkurt, ftoj mbar qytetarët e këtij vendi të vinë në Tiranë, sepse demokracia, sepse liria është pasuri e gjitha pasurive. Koha provoj se sot shqiptarët janë më të varfër, janë shpresvrar, largohen masivisht nga Shqipëria, janë qytetarët më të vjedhur në Europë, votën e tyre e numrojnë bandat dhe banditët, opozitët e tyre e shkatrojnë mafia shqiptare ndërkombëtare. Sot, çdo shqiptar që don të ndjej veten të respektuar, dignitetin e tij të respektuar, duhet bashkohet me ju, të bashkohet në Tiranë. Në një betejë jetike. Në një takim me demokratët e Korçës dhe të Devollit, Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka bën thirrje që në 20 shkurt opozita duhet të jetë e bashkuar në shesh kundër qeverisë së Edi Ramës. Për kreun e grupit parlamentar demokrat, tubimi para kryeministrisë do të jetë paqësor dhe i lirë për të reaguar kundër pushtetit. Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka u zhvendosën në Juglindje për të bindur qytetarët që do marrin pjesë masivisht në protestën e 20 shkurtit për para kryeministrisë. I shoqëruar nga deputetët demokratë të kësaj zone, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike nga Korçë tregoi se tubimi i opozitës të martën pasdite do të jetë paqësor. Ne ftojmë qytetarët në një protestë qytetare paqësore, pa asnjë diskutim, prandaj bëra apel për të marrë me vete fëmijët dhe familjarët e tyre. Sigurisht që protesta është edhe formë reagimi dhe qytetarët do të jenë të lirë atë ditë të shprehin reagimin protestën e tyre ndaj qeverisë. Reagimi nuk është as me porosi, as me skenar. Ndërsa më herët me demokratët e Devollit, Bardhi drejtoi gishtin drejt ish bashkëpunëtorit të tij të ngushtë Lulzim Bashës për lënjën e harresë të mbështetësve të kësaj force politike prej vitesh. Por sipas tij, me bashkimin e partive opozitare, shqiptarët mund të kenë një alternativë fituese në zgjedhjet të ardhshme parlamentare. Që ndoshta edhe për gabime leadershipit lart Partisë Demokratike, me veçarjen tonë ne ju ashtuam vështirësitë. Dhe gjithë shanset dhe mundësit janë pas aktit të ditës hënë dhe sigurisht asaj që ndodhi prente me bashkimin e koalicionit opozitar, që nëse ne nisim punë që sot, derë më derë, Partia Demokratike e Shqipërisë, opozita e bashkuar, duhet dhe do tjetë fituse në zgjedhjet e 2025-ës. Për sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike të Rithemelimit, Flamur Noka, opozita është një mision të qartë që nuk do të ndalet sipas tij deri në largimin e Partisë Socialiste nga pushteti. Ky bashkim do të jetë një sinjal se një mrekulli do të ndodhë shumë shpejt dhe ato e kësaj mrekullie do të jeni ju demokratët e Devollit, demokratët e gjithë Shqipërisë, të regjimeve gjithmonë. Populli ju vepruaj, populli ju përcakton destinin dhe populli ju jep fundin që meriton. Pas protestave poshtë banesës së ish kryeministrit Berisha, demokratët kanë vendosur që të mbledhin mbështetësit e tyre për të zhvendosur në bulevardin dëshmorët e kombit para selisë së qeverisë.
Në një takim me strukturat e Partisë Republikane, kryetari Fatmir Mediu e konsideroi protestën e 20 shkurtit si një mundësi që qytetarët shqiptar të ngrenë zërin e tyre kundër një pushteti që sipas tij nuk punon për vendin, por për interesat e ngushta politike. 20 shkurti është për të qëndruar edhe njëherë si shqiptar për të kërkuar një shtet që respekton kushtetutën, që respekton qytetarët, që respekton liritë dhe drejta e qytetarëve, që respekton parlamentin, respekton parlamentarizmin. Ne duam si shqiptar një mundësi për të ecur drejt Europës dhe jo për të rikthyer në kohët e errëta të kontrollit të jetës njerëzve, të kontrollit politikës apo të ndëshkimit për interesa dhe qëllime politike. Kjo duhet marr fund. E vetme mënyrë për të marr fund është kur qytetarët shqiptar të çohen gjithë bashkë. Ashtu siç janë çuar në 20 shkurt të vitit 1991 për të përmbysur monumentet e diktaturës, është sot për të mposhtur pikërisht sjelljen e njëjtë nga njerëz të cilët nuk kanë interesin e Shqipërisë, por interesin e pushtetit tyre. Dhe ne, si parti politike opozitare, duhet të qëndrojmë mbi çdo lloj pushteti vetëm e vetëm për ndërtuar atë shtet që ne kemi premtuar që në fillim vitit 90 dhe duhet bëhet realitet sa më shpejt një Shqipëri europiane. Kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare Elul Zimbasha akuzoi kryeministrin Rama se porronon ekonomikisht qytetarët shqiptar duke pasur si qëllim sipas tij vetëm kapjen e të gjitha pushteteve, ndërsa në lidhje me korruptimin e ish zyrtarit të FBI-s Basha u shpreh se Rama bëri një lojë të ndyrë politike ndaj tij si kryetar partie. U tjetër, në cilin vend të botës mund të gjejmë raste si ai i cili konkludoi ditën e premte me dënimin me 2 vjet e 4 muaj burg të ish shefit kundër zbulimit FBI-s për New Yorkun, sepse u korruptua nga Edi Rama vetëm e vetëm për të sulmuar kryetarin e Partisë Demokratike dhe të opozitës, rivalin e tij për kryeministër, siç e kanë bërë qartë rekordet hetimore dhe mediat e pavarur amerikane, dhe për të përdorur parat e taksa paguesve shqiptar për një luftë të ndyrë politike. Mos kemi asnjë dyshim, pavarësisht se sulmi ishte personal, ke drejt lek, ishte ndaj Lulzim Bashës, po ishte ndaj Lulzim Bashës sepse Lulzim Basha ishte kryetari Partisë Demokratike dhe rivali për kryeministër. Dhe kjo jep kësaj afere për masa unike, në radh të parë për komunitetin e shteteve që pretendojmë se ndajmë të njëjtat vlera me ta, derisa jemi të njëjtën aleancë, kemi nënshkruar të njëjtat detyrime dhe gëzojmë të njëjtat përfitime që është komuniteti euroatlantik, vendet e NATO-s. Por dhe më gjë, nuk ka ndodhur ndonjëherë që i pari qeverisë të kryejë këtë gjë duke i korruptuar një nga zyrtarët më të lartë të ligj zbatimit dhe të zbulimit, një vendi aleat, mik dhe partner strategjik. Pra oferta e Partisë Demokratike zgjidhjet, programet që ne ofrojmë në anën tjetër të ekuacionit për shkak të vedijes se nuk përballen dot me ne, nuk japin dot llogari para shqiptarëve, në anën tjetër të peshorës kanë një mendësi kriminale. Vendi i dëshmisë dhe i kujtesës në Shkodër është i pari vend kujtese historike në rang kombëtar i cili përkujton viktimat, metoda, torturat e ushtruara gjatë regjimit komunist mbi mira të pafajshëm. Përveç se një vend homazhi për ato që vuajtën në muret të errëta të ish burgut, sot ky vend është kthyer në një atraksion për turistët. Që nga hapja e tij në vitin 2014, vendi i dëshmisë dhe i kujtesës në Shkodër është një nga pikat më të vizituara nga turistët vendas dhe të huaj që vizitojnë Shkodrën. Në qelitë e errëta të ish burgut të Shkodrës, sot i kthyer në muze, ka vuajtur dënimin edhe Adzef Plumbi, qelia të cilit ruan kujtimet dhe shënimet e tij.
Drejtuesi i këtij muzeu tregon para dy CNN që në këtë vend kujtese nuk mungojnë dokumentet dhe dëshmi të të dënuarve, që janë jo pak interesante edhe për studiuesit asaj periudhe. Realisht është i vetmi vend kujtese në Shqipëri, pra në formën e memorialit, pasi ky vend është i hapur në ambientet e ish burgut të hetuesisë së Shkodrës, në hapsirat e ish degës e punëve të brendshme. Një institucion i cili ishte në varësi direkt nga Ministria Brendshme e kohës dhe një institucion i tillë ekzistonte në çdo qark të Shqipërisë asaj kohe. Duhet thënë që dega punëve të brendshme e Shkodrës ka qenë dega më e madhe e gjithë vendit tonë gjatë periudhës komuniste dhe si e tillë kjo deg ka shërbyer pastaj për të përndjekur, për të hetuar një numër të madh qytetarësh shkodranë gjatë diktaturës komuniste. E ndërtuar në gjysmën e shekullit të 19, struktura në pronësi të provincës franceskane ishte një kolegj ku edukoheshin dhe arsimoheshin fëmijë që pastaj ndiqnin rrugën me shtarake. Në vitin 1946, me vendim të qeverisë të asaj kohe, godina dhe hapësira për rreth u sekuestruan, duke e kthyer në degën e punëve të brendshme për qytetin e Shkodrës. Tashmë kjo ndërtesë vjen e rikonceptuar si një vend kujtese, ku pjesa më kulmore janë qelit originale të paraburgimit. Bujtinat në zonat rurale, përveç natyrës dhe kulinarisë tradicionale, kanë nisur të ofrojnë edhe pjesësa të historisë së këtyre zonave. E tillë është edhe bujtina në fshatin Peshna të Tepelenës, e cila ofron për vizitorët edhe një mini muze me relike dhe mbetje origjinale të luftës italo-greke që është zhvilluar në atë zonë. Peshtani i Tepelenës, 84 vite më parë, u bë një nga zonat më të nxehta të luftës italo-greke. Afro një shekull më pas nga kjo betejë, një pjesë e historisë së kësaj lufte gjendet e ekspozuar në një bujtinë të kësaj zone. Mirela, pronarja e bujtinës, përveç kulinarisë dhe natyrës që të ofron, ka ngritur edhe një mini muze me relike të mbetura nga kjo luftë. Që nga fotografit, helmetat e thikat e ushtarve, e deri tek predhat, mbetjet e artillerive dhe samarët e kafshëve që transportonin armët e rënda, të gjitha këto të mbledhura nga vetë zonja e bujtinës, në shpatet e maleve. Të gjitha që shikon këtu vërdal janë mbetje të luftës italo-greke, objekte të dy palve të ushtrive greke dhe italiane. Shumë kemi gjetur në fshat, shumë kemi gjetur në për shtigjet e maleve ku vemi andaj këtej edhe erdhi ideja që hajde t'i grumbullojmë që ata që vinë të dëgjojnë dhe pak për historinë e vendit këtu. Të tëra më duken të veçana dhe një copë gjyle, një copë prede, unë du ta marrë, du ta më duket diçka, është historia. Helmetat të shpuara nga predat, nga plumbat. Arka është arkë municioni, është italiane. Kurse kjo është samari i mushkës, që qonte pjesët e artillerisë letë lartë. Topat më të vegjil, kalibrit më të vegjil. Ky është në gjendje të mirë, vetëm se i mungon një stëkë që nuk vrasin kafshën, po është fikë si çka qënë. Përveç materialeve të ekspozuara, vizitorët janë të interesuar edhe për gujit në shtigjet ku janë zhvilluar luftime mes ushtarve grek dhe atyre italian. Programin ton kemi dhe një tur të luftës italo-greke, edhe i qojmë njerëzit atje ku janë më të dukshme shenjat, ku duken predat në porungaja, ku duken bombat të praplasur akoma, pozicionet e luftës, mbetje të mitralozave, po e kemi përdorur dhe këtë dhe njerëzit po kanë interes. Duke parë interesin e lartë të vizitorëve për këtë luftë, pronarja e bujtinës shprehet se është bërë imediat për mirësimi ekspozimit të relikeve të luftës, si dhe emërtimi i tyre, ndërsa në mënyrë kategorike ka kundërshtuar kërkesat për shitjen e tyre. Tani këtë kemi pikësynim, dhe kjo duhet bërë më shpejt se gjitha punët. Se deri tani kemi qenë me grumbullimin, me po dhe të materialeve, tani duan sistemuar dhe rregulluar. Po ne nuk shesim objekte. Ne i grumbullojmë që të na vinë njerëzit tu. Kjo është, unë nuk ishe si jo, do të abim u zese zbën. Kjo është një tjetër histori, kur e kaluara po i shërben të tashmes, si për të afruar vizitor, aq edhe për të reflektuar mbi pasojat që lë pas lufta. Dhe këtu kemi ardhur në fund, për të tjera zhvillime në ndishtë në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Bashkë miru pafshim.